Bashkimi Demokratik për Integrim dje për mbyllje aktivitetet ditore të fushatës para zgjedhore në komunën e Sarajt. Në sallën e sportit në qendër të komunës së Sarajt, lideri i partisë Ali Ahmeti tha se Bashkimi Demokratik për Integrim do të vazhdojë të qëndrojë palëkundur në realizimin e përbetimeve të saj në të mirën e qytetarëve shqiptar. Ahmeti gjithashtu tha se ky do të jetë një mandat që kërkon kapacitete në të gjitha fushat, sidomos në ndërtimin e politikave dhe tek kalimin e problemeve që nuk kanë kohë për të pritur. Auzën shqiptare në këtë vend e mbrojnë mubit dhe bijat që militojnë dhe janë bashkuar në këtë bashkim demokratik për integrim që për synim ka jo vetëm të integroj shqiptarët në hapsirat ku ato jetojnë në Republikën e Maqedonisë, por të integrohen shqiptarët edhe në rajon, si Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, jetojmë pa kufi të hapur për njëri tjetrin, sepse jemi vllazër të një gjuhe, të një gjaku dhe të një origjine. Ky sa është parim patriotik, sa është parim demokratik, pa aq është edhe parim europian, pa aq është edhe standard europian. Prandaj, s'ka të drejtë kërkush, as të hezitoj, por as të na ndalë turin drejt unisimit e integrimit të shqiptarëve në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe si Ballkan Perëndimor tërësisht integruar në Europën e Bashkuar. Saraj kalon numrin e 3500 punëtorëve vetëm në sektorin privat. Prandaj unë shumë hapur dhe me vendosmërinë më të lartë u kam thënë që për krahjen ton do e kenë të gjitha beneficionet që atyre u takojnë për të përparuar ekonominë e vendit.